Kjo streami jemi par për këtë vit. Andaj mirë se keni ardhur. Jemi rikthyer në Sport News Super Sport. Ku kena me të mar. Trotën e pikë venin e pest. Vazdojmë Dellova na u ka lëndu, pse na u ka lëndu Dellova, çka u bë? Ha, dy ditë. Okej, vetëm mbryllin e pas ka lëndu pak më shashtrisë Dellova. Kush ka dal? Kapra ka dal, nuk ka në Ballkan më. Ramadani më duket. Marco Olivier, Arbmonaj, ky mujna më thon nuk kanë ndër zhgënimet më të mëdha. Ajde, play match. Ballkani nuk e di shka e ka gjithë tre lojtë e fundit. Po, një humbje, një barazim, nuk u konë. Me zhjo një maj një. Dhe Asanin, Asanin këra me blikis me. Êshtë të rikthyer pas një pauze. Pa më nëma shumë ka avancu. Ballkani njetën realet të ta. Ballkani njetën realet të stana në loj. Albin Berisha e hap këtë loj me një gola aso. Veç pak, tu që disi kumë prek. Se ka njerë po bojnë e eksperiment në isen. Parroj minëreq. Ma! Ok, nuk ka rikthimi më i miri mundshëm. Gripshi, ku të kam Gripshi, Nazmi Gripshi, mes fushori më i miri Superligas. Oh, edhe ku qa pa e pasim. Oh, qfar pasimi aty. Krosimi rezdik. Ups. Hajde. Almir. Albin. Oh, vesti pasim. Bravo Zyba, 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 Zyba. Hajde, bo, Zyba. 2-2 jena, kena nevojë për fitore, allo. Termë tani nuk është duke shkuar siç duhet. Kjo rrugë e Ballkanit. Opa! Hajde! Shiçone kush e ka topin. Lojtari më. Plus green timing. Shkomër kjo? Si dolem janar, ja si rasonit. Veç shka me bogo stilo lop singoti në nëshkrimin brrrr. Edhe ja si rasonit do e mërtohet. Zyrtarizohet. Adoptohet. Shakonaj se tjetër në Balkan. 2-2 akoma rezultati, kërkohet. O, Lorenz Strashi. Bëhet, e lihet në pëlluhura. Po bugur. Ajde, ajde, Berisha. Pasimi bukur. Nisu! Albin Berisha, vlat shko njëri 2 metra që po shtynjët prej kolupçav të Anglis. Nisu, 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 nisu. O, shkam hupi Albin Kojeziu. Hajde, qfar pasimi bukur. Albin Berisha, më të kap topin. Topin më e topin. Dale, nisu lë mos në vynë, valoj. Albin Berisha, alo. Alo, ko nevoj më pjek. Alo, du të shti këto në fur. Minuta 71. Hajde, përën të zëllë cimin. Ajde, Arbmonaj, është një tolaj, lindon e Marlahun, Ismail Gici, o, Tarashi, hej. Ka pirifi këjt, kesh vendin e parë, du të me tregu kulturë, kena o pe Kosovë me lunë Angli, zban mu tregu gorila, du të mu tregu njerë civilizidun, jo po civilizun. Jo me thonë këta, ej, shka me burë kylojtarë kështu, ligën e të rejt jena. Amidi, o, qërin altë Amidi! Shko mëraj pasim, Amid. Loja e me parë, streami i parë, 2024-ën, edhe me hup, nuk gëban, du kërkom fitur! Kolici, Enea. Broja ose Morici, dy t'jan shtrajt, zbesoj që kena the capacities, mi ble. Aj, November, okej, mujna me dollë në janar shumë letë. Dellova u rikthy, mirë. Enea Kolici nga ka pështu qatë loj. Shkojna me highlights. Sir Alex Kaboom. Sir Alex David Moyes për momentin. Pasimi mirë nga Armanaj për Hamidin. Hamidin, ky lojtar i cili ka shënuar ca gola shumë të rëndësishëm. Karica Gripshi. Ky lojtar, qysh ka thënë komentatori, fantazia ti është mu kanë me një dhëu me Angelina Jolie. Po shka me bë. Hamidi hap lojnë a kraut e djath bukur. Bukur aty, deportimi, krosimi rezikshëm! Hop, ade, ade, ade. Hamidi, ade, ade, ade. Fardë kombinimet e bukur aty. Hin, futun zonë. Hop, Hamidi! Qfar mund si e tani? Wigan Athletic, armën ta që është aji, duke ndjekur. Stones! FC Ballkani, jo po FC Barazimi. Uuuu, qëfar goditje që ndrim zyba, green timing. Balkani Soleran, hajde, kusho, Hamidi. Pucit e gaz, pucit e gaz, Hamidi. Mo, shka kupa. Pse mërë jam ka qim rapsht. FC Barazimi, miq.
Un dob de aici, suntem după șanța. Haide! Bine! Ce aș tu, Almir Cruzeiro? Cam flac! Icar mar spoi! Grip și me shono na pe gjot po japim gum fillim me tani puna rrosin. Hajde de lov. Mos na del de lov pi balkonit please. O bur që unë pi qes 100 euro edhe 499.900 shkruj që aty kusha presidenti balkonit. Veç mos e shit de lovën. Amonit kuft. Mo! De lova be shebe os qysh me shit mër de lovën, zban me shit de lovën. Ku me dit mis ju kanë tu fit, veç kur i ka arë mesajë aty, ding ding. Keni fituar abonimin si dorme qyshti son. Keni fituar 50% zbritje si lojtari vitit i FIFA-s. Shka mëre kjo. Deli mano, sensitive. Bukur, vrapo, Almir Cruzeiro, mundësia. Almir, Ajde Lindon. Mushe gaz, mushe në mëre gaz, Albin Berisha. Vjen pasimi për Almir. Që ky është. Qysh, shka jam mëre këta? Jam të fitu plus, edhe jam nervos. Ajde Albin Berisha. I kuq, nëse so i kuq. Pa orë, me dojnë pi fushës tash. Mi a fut të rali kresë lo. Edhe ma futin banë që ja kam fut ati pronorit Turqis. S'ka mor karton t'kuq? E mirë, ka mor karton. Okej, Sara Lin muna me mojt në dobok. S'ka nevoj me nëzër. Dyt! Kap në topin! Gjen pressing! Oh, familjen, bre. Hajde pasimi mirë, e mërlau. Lindon e mërlau. Vjen pasimi për Albin Besh. Albin Besh. Futja! Oh, po zdor, bre. Oh, pasimi mirë, hajde. Hamid? Që Albin Berisha? Albin Berisha, ku je tu shkua, vla, shkua? In të pusht! Edvin Kuc, buku, Roman Topin! Hamid! Zot, qfar pasimi! Edvin Kuc, bravo! Bravo! Nazmi Gripshi! Qfar pasimi! Albin Kuc! Manchester United... shka po ndodha ty mi qëndrim zyba! Harrohet, nuk dëshiron ta marr topin, i vjen marre. Ka, çka më kjo depërtim. Ma! Kuku! Si më mrok nasht keq ajo. Hajde! Çfar çlirimi mi, çfitorja jone parë. Tulej! Kthejmë roba, op, adhë jo. Bite shpite kom pite, hajde! Tullaj! Pogon flot! Familjen shpam të bo. Dhe Balkani me sa duke do marë fiton e sajtë par Almir Cruzeiro! Jepi Almir Cruzeiro! Shpam e zero! Hajde kena me Hunger League-n, kena me Hunger League-n, s'ko rafolk! Qëndrimi vjen Nazmi Gripshi. S'ka hapsir. Qashtu, bravo. Qfajnë e bugur nga qëndrim. Zyba godit që ja blokuar. Thomas Tereni i kalter i Thomas ka ardhur për të luajtur futbol. Hamidi vjen pasimi. Nazmi Gripshi kërkur hapsirën. Hapsira. Qëndërim zyba blokohet, besa shumë pi blokojnë shutat. Ja pëshursha blokimet, penalti kërkohet aty. Nëzme grim që, apet blokohet, po, qashtu, veç blokoju. Pa bre, bur, Benetin, e kum kuq shuta. Që ta shpja ik ma icën, kërejt rrëtha tupit kuqo. Grim që, kërkohet frapimin. Qëndrim zyba! Ja, ku është qëndrim zyba? Qashtu pëmpëlqen. Një gol, sistemin e qora zdi! Dhe lova... Sobe penal. Kur hitë sa penal? Sobe penal! Topin e ka marrë dhe lova! Dmaj! Kolici!
Delova është me karton të verdh, nuk duhet të rrezikoj. Del! Çfarë pasimi? Digby, mos. O, Jashanica, çfarë ndërhyrje e bukur. Kundërshtimi perfekt për Ballkanin. Alvir Kryzi në krah. Alvir Kryz. Tëra me dy. Ju e ndërruar, o, çfarë gol i bukur. Të ndërruar, mos fillni, përdorni fjalë banane. Ose fjalë tropikale. Berisha, vjen Veselimaj. Bukur. Limaj me godiqe. Godiqe fuqishme Stevens. O, mos, Delova është mutja fundit. Tomasi, tereni kaltër. Që që thuhet, o që thuhet be terenit kështu, lokomotiva. Lokomotiva Tomas. Limaj, deportonu, hapet Stevens. Limaj, është duke goditur me stups për tjerin. Gripshi, krosimi del... Oh, bitch. Me pak fat, kemi një fitore të binçme nga FC Ballkani. Mërlou, a kone goditje? Jo, op. Ka... Jemi rikthyer. Kërkojmë titullin e Premier Ligës, FA Cup, vitin e arshëm. Assist leader, Nazmi Gripshi është top asistuesi në ligën e tretë. Qa është kjo FA Cup? FA Cup son e farë trofeju i vogël, mirë po jena ligën e tretë sezonin e parë, asë nuk o të na interesu. Dua një kërishk trofeju. Kërkoj tanu has një trofe sa më shpejt që të jetë mundur. Përshka që Cima Company o të mbo presion. Op! Shtek. A Jashanica! Dulaj! Lojtarini! Qfar goditje! Rezikon portën. Penalti për Ballkanin, miq! O, një me 0, kokum? Pse një me 0? Kur e dham gol, mër? Hajde! Tolaj! Kur fitu të mërë një me 0? Lux, supernova lux. Okej, mujna me dojlë vendin e trejt, nëse fitojmë. Simons! Shka, be kjo aksion. A më lojnë e fundit që këm lukëm bled, mo? Enea Kolici sërish me refleksë mbi natyrore. Enea Kolici është duke konsideruar nga produksioni i filmit Paranormal Activity që të luaj rolin kryesor. Pa mu përzikoja Almir Kryziu, bravo. Unë të folë për filma Almir Kryziu shënon golin e ti të 13 të ligës. Vedim ku që ka thonë që edhe dek për këtë klub. Kërkoj që të mbash fjallën e dhinkuq, nështa jo me dik, s'ka nevoj, po... Kryezi jo i shkat, por... Op! Pop! Op! Aaaaaa! Obre! Mos! Ej, miq, kam nevoj, me fitu që t'loj dalim venin e tret! Kush hamam jo kjo ekip? Hajde! Edwin Kuç ka shënuar me kok i të rrëdhe i bëri kapiteni. A thash që ka thonë, ma herët që dhe dek për klub, s'pa nevoj me deku edhe gol. Qfar krosimi bugur. Dhe Ballkani merë topin e një pozitë rrëzikshme. O, dyba. Pjen pasimi, Alvin Berisha, i vetë muar. Goditja, opa. Mënyrë jo ortodokse për të shënuar, mirë po ka shënuar. Ja ku është avantazhi. Kërkojmë venin e parë. Soqti, qëpa ndërhyrje. Hiq së faull, kur së faull. Hajde varë, a është që ky faulla jo? A është ndërhyrje? Jo, ku ka ndërhyrje qëtu? Qër? Dhe miq, shiqoni korrupsionin aty, shiqoni korrupsionin, diskriminimin e referav anglez. Kur kun se ka prek vlaçko, drejtën top ka i Armen Thaçi. Skandal miq, skandal. E, qashtu, ja.
Që me... Pse po mlejnë që atje? Qysh be lindone mërlohu? Qysh be hupe? Oh, o plasa bre. Merre be ma topin, merre topin ma... Marova. Hajde me highlight e s'num. Thulmi më borë sa shancin janë të ma hup. Lindone Morlau 1 meter la golën e pat. Bane na i gol me finesse. Po mundona, nazmi grip që e ka atë trejtin me ba finesse shots. Po hap s'jës, së mbi vjetë. Hajde na i na i gol si me Grani Gjakën. Oh, qëfar shuti. Ava sop, oh, qëfar pasimi Edvin Kuq. Po jo, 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 kjo, jo, skalohet kjo, skalohet. Soloran, hajde, hajde t'luta, kusho. O, nisu Albin Berisha. Berisha. Nisu! FC Humbja. Oh. Oh, zot. FC Darvini. Që, Soloran, për këta. Minuta ta dhe dytë. Oh, ngaj Delov, Delov, ngaj Delov. Që ashtë, u kryu, s'ka sen, s'ka sen. Qysh se zdo topit? Mo! Oh. Qfar tre pik, miq. Tre pik me njerë si kena nëzërtu. Ja, si Rasani, miq. Shortlist 17, që, miq. Mwah. Ky, legenda Shqiparis. Qëta peqoj me highlights, tjetërën e lujmë, edhe një highlights, edhe dullëm me kato. Ta mu këna qëtu të shutu me Jasir Hasani pe largit. Almir Kryzio është u njësë poshtë, që ashtu, njësë poshtë, qëfar pasimi? Qëfar pasimi bukur? Almir Kryzio! O, zoti ma, nuk e di shka puna këtimve me... Me që to shuta, absolutisht sot tu ma kap. Hajde. Ma, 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 ma. O, Kolici, bravo. FC Gola Humsi. Hop! Hajde, Kryziu! O, a, e, Albin Berisha i marun prej, prej tenicës o bablok. Putja shut! Penalti? U? Ka me hu? Hajde! Gripshi, bëhe Shqiponin aty, tregoja Anglezve! Anglezve që me dosht, komplet ligën ja u marrim! Drejtë më tonë pak e kum... E kum... Gripsh! Ej, qkjo hea 4 që o t'u bo diçka tila, po ma hek highlightsin, po ma ndërprejnë unë t'u dhe n'gol. Veç këthej në video në këqyra ke offside qaj! Bravo. 2-0. Hajde, kam besim të lojtarët e mi. Sim to end. 4-1. Berisha hat-trick. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Venin e tretë. Jena mirë, jena tu përparu. Ston po ta lozim Ismail Gecin pe fust. Ismail Geci. Hajde, Kryezio. Bokor, bokor, driblimi. A, be. Ma! Almir Kryezio, niset për para. Pasim. Hop! Ah! Danfa, mirë po lund Danfa. Gripçi deporton. Oh, Belimat. Penalti kërkojnë pancat Gjevrailat. Referi thot jo. Ja, ja miq, specialiteti i Nazmi Gripçit. Një specialitet i thjeshtë. I cili gjithmon funksionon. Oh, finesse shots for days.
Naz me grip shi u sa afër golit atij të dyt. Oh, po të kishin që kjo. Gripshi, Danfa, Almir Kreziu, Bokor, shiqone të vrapimin e Danfa. Danfa, Bokor, shanon golin e ti. Danfa, Almir Kreziu, kombinim fatal. Danfa, sërish, me mundësi. Danfa, ka shënuar golin e ti të dytë në 5 minuta. Jo, po 4 minuta, 2 gola. Hajde, Dulaj. Dulaj, nistet. Lojtari ri. Pason. Emerlau. Ej, nuk e di çka u bë me shuta që të pison. Dulaj. Lindon Emerlau shënon për 4-0. Miq, është rikthyer Ballkani. A do pas ka prish fytyra çka u bë me kështu? Para më nuk çaç llom janë punë me FIFA edhe fytyrën ma ka prish. Hajde, me çeton ja fusim ni highlight shpejt. Ajde Halili mirë polun, Kolici polun mirë, Delova që ndëmbrojtës. Dan fan pëlqej, Albin Berisha ka një her ashtu, her kështu, Hamidis për di, Almir Kreziu, mirë polun veç do shuta, se di jo burë ka piqen. Grupi është grupi vdekjes. Qe gol? Qër Italia sa formën më të mirë dë vetën. Kroacia... Jo, Kroacia, vala. Ti që ka thu për Kroacin, hupëm dhe familje. Asani, sign FC Balkani, here we go. Fabrizio Romano të tash më kontakton, më mlyp info. Shka ka këtu? Hamza, qëta 4-let, ja, shumë dopt. Ka kontratat. Delova, kuku! Shka dush, bablok, dhe në veç, më më zgabu, më mbo, 4 vjet. 1 vjet? Jo, 2 vjet. 15.000 edhe 100.000 kokra? Ok, super, pështum, Delova mirë. Ljuljanovic, nuk ja kisha vazhdu kontratën. Potokut, popja vazhdoj Potokut. Jasir, Asani miq, erdhe momenti së vërtetës. E ku më thonë, qysh e kena bo atë kupën botërore me Shqipërinë, që nëse fitojmë Jasir Asani ka me marë. Ja ku kena ardhë. Jasir Asani përritet në minutat e arshme, që të bëhet lojtari më i ri. FC Balkani, a i ki bol 2 milion. 2 milion euro për Asanin miq, a të shkojmë important. Që dush, hajtë, se na jarë nështë të duhet me zëvëndësu shabëti. 3 vjetë Asani. Po më pëlqenë Asani. 3 vjetë, vazhdojmë rogën 7100 dhe Jasir Asani. Bëhet lojtari me ri FC Balkanit. Jakubo vjen, Asani me atë komën e vetë. Asani ka mu konë startus. Jasir Asani ka mu konë startus. Power shot plus, ka mi qo gollat. Unë ja kësha qitë. Nonë që një ka Albin Berisha, edhe sa sulmus, edhe nonë që, s'ka me lusi nonë që. Një mdhejt që i banë, nonë e kote Shqipëria. Nonë që mpjarujmë një sulmusit, ha? Pjallom një mdhejt, hetë. Arp Manaj, e qesim edhe këtan jetën rale ka dolë pi Balkanit, a një mdhejt se ka dhejt. Dhejt qënë, ku shë ka dhejt qënë, prejtë prakë? Kja... Ja, gripshit, sun ja i ki gripshit dhejt qënë. Një mdhejt qënë e ka taman kështu qaj lojtarë, kërënë ti, si Gareth Bale, Blair Tolaj. Ok, e lëmë për herën tjetër. Qëtu për mbyllim këtë episod, e kena marë të dashurin tonë Jasir Asani që besoj që faullat këj i gjun. Right corner kick, ja lëmë Asanit. Mi qëtë dashur për mbyllim qëtu që shjena me pozit standings. FA Cup jena të vazhdu, jena vendin e 4, jena me 48 pik. Si jena larkë vendit parë, pa qore du të me dojë vendin e parë, ose dytin. Falem deri shumë kërit që ketë live, futë e një like, subscribe. Shihemi herën tjetër, natën e mirë.